Well, that is a big question of who the next facilitator would be and who is going to be replacing Lajçak. I think it is really going to depend on who the person is. Kjo është një pyetje e rëndësishme. Kush do të ishte ndërmjetësuesi i ardhshëm dhe kush do ta zëvendësojë Lajçakun? Unë mendoj se do të varet nga vetë personi dhe si do të perceptohet nga Beogradi dhe Prishtina. Në këtë pikë Lajçak po ikën dhe nuk është një histori pozitive, do të thosha brenda mandatit të tij. Nuk do t'ja hidhja fajin vetëm BS apo ati. Mendoj se kushdo që do t'ishte në vendin e Miroslav Lajçak, ndoshta do të përballej me pengesat ngjashme, dhe veçanërisht këtë dinamik të re që është krejtësisht ndryshe nga çdo gjë tjetër që kemi parë para se ai të vinte, kur është fjala për dialogun e Brukselit. Kurti e ndryshoi vërtet lojën në mënyrën se si dy palët i qasen dialogut. Në anën tjetër, kemi pasur një zhveshje pjesë-pjesë nga elementet negocues në procesin e dialogut, që është trajtuar si çështje e brendshme e Kosovës, dhe janë përfshirë ndryshime shtesë në teren, duke rritur tensionin dhe mosbesimin. On the ground and increased tension and mistrust.